premiera e filmit në kuadrë të dashuris, vipat shkëlqejnë në tapetin e kuq. Është mbajtur premiera e madhe e filmit në kuadrë të dashuris. Ky film aq i shumë pritur nga publiku dhe aq i komentuar për gjatë muajve të fundit është shfaqur në pallatin e kongreseve për herë të parë. Ky film përmban një cast të mahnitshëm aktorësh dhe personazhe shumë të dashur për audiencën e gjerë. Protagonist kryesor pa diskutim ka qenë Luiz Eli dhe Olta Gixhari, të cilët kanë shkëlqyer me veshjen e tyre. Ka qenë dhe një cast figurash të njohur si Ndriçim Xhepa, Sara Hoxha, Ylber Bardhi, Luani Aha, Olta Daku, Besmir Bitraku, Zamira Kita, Sotiraj Bratko, Aleksandr Grami, Eni Sheu, Dea Michelle Hoxha, Salsano Rapi, Claudiana Keço dhe Koço Qendro. Më poshtë do t'ju sjellim dhe sigurisht fotot e personazheve të cilët kanë qenë të pranishëm në filmin Kuadër të Dashurisë.